Pas votimit të qeverisë Hoti, presidenti Hashim Thaçi i bëri thirrje qeverisë së re që të i marrë përgjegjësit. Presidenti mirëpriti zotimet e kryeministrit Abdullah Hoti për ruajtjen e raporteve me SBA-t dhe vazhdimin e dialogut. Unë sot dëgjova me kujdes prezentimin e kryeministrit Hoti në kuvendin e Kosovës. E mirëpres zotimin e tij dhe të qeverisë që do të uheqet të përballet suksesshëm me sfidat e menjëhershme si pandemia COVID-19, por dhe rimëkëmbjes ekonomike tash pas pandemisë. Por mirëpres zotimin e tij për të angazhuar në sfidat afatgjata dhe prioritetet strategjike të shtetit të Kosovës. Gjithashtu përshëndes gatishmërinë për të vazhduar dialogun e frymën e bashkëpunimit dhe bashkërendimit me të gjithë, pra institucionet dhe liderët politik. E përshëndes dhe mirëpres zotimin për të ndërtuar marrëdhënie të fuqishme dhe speciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe natyrisht të punojmë fuqishëm në rrugtimin tonë për perspektivë evropiane. Presidenti kërkoi nga ish kryeministri Kurti që të i lirojë zyrat e qeverisë. Nga Kurti kërkohet pranim dorëzim sa më i lehtë i detyrës tek qeveria Hoti. Gjithashtu kërkohet që të heqë në dorë Kurti nga barrikadimi në zyren e uzurpuar. Barrikadimi i tij që nuk i bënder as atij, as partisë së tij, as shtetit e Kosovës, as demokracisë në Kosovë. Pas shkarkimit, tani me ajpo vetë dhe me qesharak. Prandaj kërkohet që të punojmë të gjithë bashkë për të ardhmen e sigurt evropiane, partneritetin e fuqishëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për zhvillim ekonomik, për rritjet me qenë sociale të qytetarëve, për një të mirë të gjithë mbashme në shtetin tonë të ri. Ndërmarrja kriminale zotit Kurti, Akia Bazit, Albulena Agjiu, Gjelaj Sveqës dhe Arben Vitis është jetike që definitivisht përmes përfaqësuesve legjitim të Republikës e Kosovës mori përgjigjen e duhur, adekuate, shumë të drejtë për drejtë edhe naturisht për të shkuar në shtëpi. Ju faleminderit. Presidenti edhe sot u bëri thirrje vendeve antare të Bashkimit Evropian që të marrin vendim për liberalizimin e vizave për Kosovën.